Kemi një çift spektakolar. Viktori dhe Cindy. Mos të kesh kuptojemi, sepse sa po ka dalë me Inën, ishte thjesht për hyrje spektakli. Jo, sepse... Sindi, juve shkojnë mendje, ne dimi që amë shumirë se pushinë juve. Juve nuk me truat. Jo, mos të kesh kuptojemi. Viktori, përkuthet, i dashurër me Inën, ti dhe Viktori, Viktori, sa të më ty thë, oh, sa vonë e njofta. Se të kështu, Viktor? Mirë mrama, në rallë parë, Manush, faleminderit shumë për ftesën, është një kënaqësi e madhe për mu, mënaj të mes kampionve që ka kjo studio. Nuk jam e la i dashurum, po pa njof një vaj që kam njof të të program për puthën, dhe këshu, sindin, vaj shumë e bukur, po... Një gjatë, ti lëmë këto për ditë. Po kash, Manush. Ajtë atë një njërë dhe pse e sot të ti. Viktori është sot të vetëm për njërë syë dhe ajo është malore. Është derbi Milan-Inter, derbi Europian, Champions League-ës. Dhe e i përfajson gjithë tifozët e Interit sot, që kini durim, sepse është ekspert i durë në këtë fushë. Po me që nga ka ardhë Peqo, nga vjen radhe për malë, të lutëm edhe do të pres Peqon me, si që ka i e, me një, kemi një partner tri që është Kaoni, shisi, ka një ceremonialitet Peqo, bëhet kështu, dhe shqip që a zhurme të bukur bën kur hape. Ale, për peqen. E, birë është në. Falemderi. Së në vetë martërkitja dhe ju tjerët mund të mund për një gjithuar dhe ka onë. Edi, falemderi për mikë pritjen. Mi një shije shumë të mirë, falemderi. Po, do kësha preferuar mos e kështë derdur. Do e regullojnë. Peqen, rësishme që në ke ardhur, gëzuar me ka onë dhe shumë që dhe shionë. Jo, jemi në regu. Edhe zushë. Edi pse se janë mishë mirë dhe bira shkonë me futbolin.